Të shtunën e emisionin Familja Jon do të flasim për ndihmën e parë. Çfarë duhet të dim në mënyrë që të shpëtojmë dikë kur ka nevojë për ndihmën e parë? Vlerësimi i gjendjes viktimës në përgjithësi zgjat maksimalisht 30 sekonda kohë. 10 sekonda vedia, 10 pulsi dhe 10 frimare. E tërhekim kokën ekstenzion, e vendosim gishtin tregues se gishtin e mesëm, me veshën dëgjoj, me thyrjen ndihmë dhe syt kalgjoksi. Gazetari Shëndrit Lumi na sjell studime rreth ndihmës së parë. Erida Blini me mamin na mësoi një eksperiment me ngjyra. Kështu mbaje. Në kuzhinë do të gatuajmë një bukë tradicionale dhe speca me ajk vita. Buka ka dalë ashtu siç kum dosh. Takohemi të shtunën në ora 17 në Kanal 10. Familja Jon mundësohet nga Mobileria Graniti dhe Besa Farm.